Po, nis me Zhakon. Kur më erdhi ftesa, nga ju, pyeta kush është histori tjetër në panel, po. Edhe më thanë që është Brigida. Unë Brigidën kam pasur fatin që ta intervistoj për para dhe e njoh pak historinë e saj, e kërkova pak dhe në memorien time. Dhe më thënë të drejtën, unë druajta pak. Thash, është një përgjegjësi dhe një kurajo shumë e madhe që të vendosesh në lëkurën e Brigidës. Dhe më tepër akoma është që të marrësh parasysh që ajo mund të ishte jeta jote ose lëkura jote. Si do të isha? Unë nuk e di, por do të me shumë modesti do të marrë përsipër që të them disa gjëra. Ashtu si mendoj që do të isha ose do ta mendoja. Shumë njerëz në botë vendosin fatin e tyre, vendosin veten të parin, jetojnë për veten e tyre, arrin ëndrat e tyre. Dhe njerëz të tjerë janë në shërbim të njerëzve, në shërbim të njerëzve të njohur, të panjohur, të komunitetit. Dhe ka njerëz të tjerë që janë në shërbim të familjarëve gjatë gjithë jetës. Por në rastin tim këtë herë, ishte fati, ishte universi, ishte Zoti krijuesi që më bëri që të mos kem jetën time të parën, të kem jetën e dikujt tjetër. Të kem jetën e birit tim të parën. Dhe mbi atë, të dua veten, të dua birin tim dhe të dua të gjithë njerëzit e tjerë. Të arrish të duash veten kur nuk mund të jetosh për veten tënde, është forcë shumë e madhe. Por që të duash tjetrin, patjetër duhet të kalosh te vetja. Ne këto i japim si mesazhe si përfaqësore her pas here. Po që të zgjohesh çdo ditë dhe të mendosh dhe të jetosh duke u kujdesur për një njerëz që ti e di që nuk e ka lirinë e zgjedhjes, nuk e ka përgjegjësinë e zgjedhjes, nuk ka mundësinë, por nuk ka dhe aftësinë për të jetuar ashtu si ty, do të thotë të jetosh një jetë për dy. Dhe kjo më ka bërë që me forcën që kam gjetur, të jap forcë edhe të gjithë komunitetit të ngjashëm me mua. Të jap frymëzimin që kam pasur unë për veten time edhe njerëzve të tjerë që ndoshta nuk e kanë kaq të thjeshtë, e kanë të vështirë, që jetën e tyre ta sakrifikojnë dhe ta vënë në shërbim të të tjerëve. Pastaj kam gjetur besimin dhe forcën te Krijuesi. I falenderohem dhe i lutem që të vazhdoj të më jap forcë, të më jap besim dhe të më jap buzëqeshje, të më jap jetë. Të më jap jetë që t'u jap të tjerëve. Me këtë do të doja deri tani ta mbyllja. Dhe ishte kaq bukur ngjau një monologu ky çast dhe realisht miq unë që e kisha pranë dhe ju që na ndiqni nga ekrani, me siguri e vu tre që Zhaklina u ndje realisht në lëkurën e Brigjidës. Dhe foli në vetë parë në emër të saj, në lëkurën e saj. Kjo u bëre si suspans për të vijuar pastaj me historinë dhe me gjithçka tjetër që vajzat do të tregojnë në program.